universiteti, jam Dion Bordi, jam student nga Universiteti UBT-s, Departamenti Shkencë Arshimore dhe Bioteknologji. Kam fituar bursën nga Erasmus Plus dhe vijoj një semestër në Universitetin La Sapienza në Rom, Itali. Kjo e gjitha për shkak të partneritetit UBT-s me universitetin më prestigjioz evropiane, kështu që falenderoj UBT-n për këtë mundësi. Ta përfundoj në Rom në fakultetin La Sapienza. Inkurajoj të gjithë studentët të UBT-s të shfrytëzojnë mundësitë të cilat UBT i ofron për krijimin e përvojave të tilla, për shkak të përmes këtyre përvojave dhe eksperiencave do t'i keni zhvillim ju vetëm në aspektin akademik, por edhe në atë personal. Më e bukur e mobilitetit është që mund të krijosh shoqëri dhe eksperienca të reja.